Pa, bë, s'ki Tani dy për qef, tani s'kena pompa më. Ja për qef, s'ko për qef, sa që i kërkon për qef. Pi ure, se për burza, mos i kalama për burza, pi ujtin më burr. Maroj Mos po stërvitje. Mos i kalamo o vari karsti këtu, ki më thuj kalamo o var. Oho, vazhdu ty tani, le, hik. Shatë më po si kalama pije, të shifsha gru, po drote familjen e shifsha. I ka një, vane. I ka një, ba, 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 që ti besh. Ba, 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 dza. Dhe halli vllaj, dhe këshëron. Zbo. O këta, po pse e vlla ti e vlla? Po i thash për vlla vajti mos po si fëmiu se shava. Po pra, kur s'ke konfidenca, vlla nuk i thuhet. Po qa konfidencës me atë rëp shim konfidenca, thot. Unë i thash si njerëzit. O Klajdo, mos shkaj tani, vlla, se jena Po bashkë. i thash si njerëzit për vlla. Qykur u fut thash mos rrin. Tani çaj njerëzish, vlla, si Po njerëzit. najtë më, ore, nuk a, a prap mund të bëj fajtorosh tani prap? Jo, po edhe ai po të thotë ty kalamo, po të njëjtën situatë të shkosh. Po sa si gjo, jo, së më zisë, boj, Jo, po jo, ti boja. Njëjtë situatë shko vllai, prandaj kur nuk shko muhabeti, ju Po sa qa lidhe ka në më shkru ma beti me atë pidh motrë, unë i thash bo po më po si kalama, ai bona. Amale, kajde se s'dum të bëhen tani këtu kështu, po, ama Oh, oh, ne është për në shef. Po, shok. Po na vën si këtë kështu valla, mos Unë nuk o ofendova, qa si ketë kari me atë rëpshim, unë them se ofendova më shok. E mi le, mos shaj me votën. Nuk shkojnë Okej. të muhabete. Po nuk ka se unë e ofendoj, thash mos bë si kalama pi fjala. Po mirë pra, edhe ai po të thotë ty mos bë si kalamo, ti në situatë të shkosh. Jo më shok, si të ofendon, Po bëj si po. jo, Klajdo, po nuk ke konfidenca me tjetrën, valla me fol ashtu. Ju dje keni qenë Po problem. fidente me dava rëpsh. Po pes. E, o, ja. Bon, pra, o Klajdo, na lër radhë, valla. Se qa bon live-in ta të bëj qa dushet, valla, tani jena bashkë, valla. Jena Po është bashkë, provoku sa mira bone. Po si njerëzit mori thash, po çdo thash. Vazhdove të Në konfidencë se bëj mos bë si kalama, unë nuk o ofendova, vlla, po kjo është ja fut ka jar Po, këtë kot kjo shok. O Klajdo, o Klajdo, edhe ai po të thotë ty kështu, kështu do shkote muhabeti. Jo më vlla, si që bëj pompa. O Klajdo, gjë këtu. Unë kur s'kam konfidenca me ty, nuk them as kalama, as edhe gjë. Mundohem të maj standardin e muhabetit Po njësoj. s'bo si kalama i thash, o shok. Po ç'tidhe ka vlla, ti s'kishe drejt me i fol atij se i fliqe unë. Se ai me mua me Jamesin humi, ti ishe ortak me atë, në atë rast. Ti s'duhet me fol. Se kapesh. Ju tani vlla çaj, ne lutem për qef, bëm gjithë atë lojë të bukur, e respektovi ai tjetri atë, të respektovi ty, na respektovi mua me Jamesin, tani në fund fare çka na garop. Çaj na ne. Po turp po bur, për zotin e turp valla, unë nuk e di valla se si keni ju me veten e juaj, po është turp me shku kështu valla. Për zotin, edhe turp edhe ai. Ti po ju lusja ti o zot që e pije ujtin, pije ujtin, po i thë Kujt me ju Allah, lutem, pije mos po si kalama i thash. Kujt me ju lut? Jo, jo, i thosha pije, është e hume pije, e piu ai got dy gota, do i pi edhe dy gota. E, subhanallah, ta. Do i pite. Rëptja fut kotor, si për zotja fut kotor Cezari. O Klajdo, tani nuk bëhet ashtu valla, jeni në live tani kur ke me një, ti ke pas probleme, jeni shajt herë. Ju u futet. Për respekt, tani s'po u shashit, tani vazhdo, po mos i thuaj valla, mundohu se muhabeti, valla, muhabeti, konfidencat krijohen avash avash valla. Ju s'keni konfidenca, valla, ju tani direkt, pop kapesh. Për i muhabet. Nuk kam me pas konfidenca më burore, jem vetë që të folosh Cezari apo s'jem vetë o shoku. Konfidenca me ata. Ik o Klajdo, ik s'ka gjë, bo ç'a të dush, valla. Ma bo valla që të thash, ik s'ka gjë, turit zonë. Shne ato. Ik o valla rri unë, mësoj botën, mësoj unë. Mësoj unë, unë inshallah po mësoj çunin tim, inshallah po më gjon nesër pas nesër çunin tim. Unë kur hynësh e disha. E disha vllai. Po pse? Pse vllai më thot mu kalamo, kalamo më ofendon se ne unë në zërë të i pi gotat mu fri borki, në gjëm, edhe unë aver në gjëm, tek lujke, po unë e fitova, Okej. ja, vëdin, E fitove, jo, lojën, ta bona e qik me dallavere, ta bona e qik me dallavere. Që si, me këtë në si qesh, avere, se e di që unë e kuptoj. Edhe unë e di që se ke tek luj, o bisha, pasha. Allahin. Gjë, unë pranaj ju Po hajt hotri avere dy lojë, las edhe mirë. Po vllai, unë pranaj ju lash të dyve, që mos t'u kapshit. Ju kapit. Unë ju lash ortak, vlla, pse për ngula? Unë thash të jeni ortak që mos të zishit. Dej kënjere mua. Ju u zit. Këta edhe Po ortak zihen, o pestada. Mbyllet lojpit, hajde. Është pestada ku këtu ke unë, është. Është ke unë pestada. Është ke unë. Pa pesë sote, pa pesë sote. Kam pesë sote tjetër këtu. Fut në krejt bashkë, una, fut në krejt bashkë, fut në krejt bashkë, fut në krejt bashkë. Për zotin se kam Skari, respekt. Ika, ik, qa mbylli live, po mbylli lojën, s'do mbyllim live. Mbylli. E kena pa mbylli live, e kena për shef. Gjo vllajn ta. Mos u fusni boj vlla ku fort, nuk a jam shkoni, se boj edhe unë fort Nazar i TikTok. fort je bo. Tani unë të respektoj edhe ty edhe atë. Mos u shani mo, ju kam, a kupton? Unë Po s'kam ke qef, respekt për mua, mos u Sepse shaj nuk mo. e shoh dikën për pës çatinja sa i gjithë më ka prej mbesë edhe Po tjetër le, kënd e ka prej mbesë, e ka pajtu me mu më ka shoh prap. leje tani këtë muhabet, mos u shani mo, sot turp o vlla. Sa djali i keq është ai. Po ja, ora kurse ai s'është djali i keq, vlla, po Edhe ai pse s'ta s'ka tha djalë të keq s'ki o bish. Nuk ta tha për keq, nuk ta tha për keq. Gjasme, ai është shprehje në Shqipëri është kështu që gjasme hara, ma e dëlimi mos bë si kalama, jo se të me të ofendu, se si Po të të pse ai ofendu. kur ortak jemi me nënçmu mu me më thon, Po mua e mirë më vlla, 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 ju aq budallë Ai jeni sa vend se se me ziheni me thon, njëri tjetrin. gjë mirë, ai vend se me, jo është budalla, se unë s'jam budall. Unë jam shumë i meqë më bish. Po po, Ai është budall. zihet robi ortak me njëri tjetrin. Jo, jo, ortaku mu do Po të shok, më ju përkron me shkoni, thonë ju i diti. po vlla, Gjë ju mu, shkoni, gjë ortaku, çatipash, gjë gjë mu, çatipash jeni, ju shkoni në luftë, ortaku, vriteni me njëri tjetrin. po ortaku, duhet me thonë i piti ti, duhet me ta rrafsh Po i piti. mirë, pa mirë, po se ai ashtu tipi Si ka, fërën, nuk e është. pe, tamam dost, unë ta bona hajt u kry, tha dilesh. Hajt, a pe, thash, edhe mirë për mu se pitojnë apo si unë si ti si ai si se cili, sa je të veç ai kushtuem, se gjithë se cili i dojnë alekte, pasha Allah. Qa ti? E, Pa mirë, po pa. Unë- Nuk ta unë- dish, jo, ta them i llaf, nuk ta ka thonë për të keq, se ajo në Shqipëri ne e kena si shprehi ato, a kupton që themi, ara burr mos bo si kalamo. Po nuk ta tham as me të ofendu, as me të shaj, ta Na kesh. kënina që ato hamë mos bë si kalamon e kena këtë, Po, e hamë mos di. bë si fëmi. Apo Po, kupton? po, edhe nuk është asgjë gjë, Po gjas me fëmijë që hara. jam unë përderisa jam Po, babin i mirë. fëmijë. Po mirë me ty fëmijën ta rrit Zoti madh, po Jo, ta jo, them. po ne jam shembull. Ai unë ta jam tha, njeri nuk ta tamam tha as burri me të edhe shaj, jam nuk ta tha me të shaj, as me që të jeton nëpër psikiatra. O shoku, po, ai gjë- ai është një lojë të shoku. Gjo, Qa po gjo mbledh vllajn ta, mu, gjë. nuk ta tha për të keq, aty s'kishte faj, se s'ta tha për të keq. Për Zotin nuk ta tha për të keq. Ah, Se unë e di, e di, unë e di vëlla, se unë kam gjithë të kohë që rri me të. Orë me njerin që po rrem dhe nasa. O, ishin i qik këta që shajnë, o opiniolle, ishin i gjithë që shajnë të vëlla. Po dhe ardhë më në letë më Për shohë cilli. i Po, valla. jo, vëlla, për cilli, po jo, Po shumë mos i heq opinion, lej krejt, lej le të shojnë. Jo, jo, si heqin. Ja kena dhënë mundësi na vetë, s'kam faj ata, na kena faj, se ja kena Hiqi dhënë. brother, delet Le të boy. shojnë mërë bish. S'ka pse me shajt njeri këtu, as njënë. Rëp t'jetë një sot më një mërë, jo akari. O Valmir, faleminderit, o Valmir Krasniqi. O Krasniq. O Juzer. Ruj vinsat, vinsat e Big Matchit janë edhe një lule, kina. Sigur dalë edhe një Po bablok. prej vjen Allah, po prej pjesën e Zotit në botë një. E dita. E dita. Për dy ketë bashkë, ga, ga, gashjan, a, ga, gashti, gasht e gurit janë bashkë, a, me në bablok. Pse ke frikë? Prej kujt? Jo, se vrit me. Prej Zotin madh. Prej kujt frikë më bish? Po qa frika? E kam mujtë e shoku jem. Po Kam qa frikë, e po, edhe pas shtata më respektovi çik mu, nuk gjujta i shumë, ai shumë. Po rëp të shtëpisë, e shok jem që dele, por që fitova një zebra. E fitoj. Nga dytën, e fitoj që... Lidhje zhive, lidhje zhive ishte. Spota të re, se vallahin. O Lidhje Valmir, zhive, ishte lidhje zhive. o Karder, o Krasniq. Dron 66, respekt. Respekt e këtë vera ju pozitiva të rrit Zoti. O, ma njëshi, po bolle vllai se i bone detyrat për sonte, çfarë do më bo mo? Bolle brother. Të rrit Zoti. U vunë në sedër. E di unë se je sedër liti. Atë të Prishtina dini jot, që gjuha nga E ka një shok, po ky rri në Hamburg. E mërë pesh, më karit e me gjitha s'par klyshe. E, do vi nesër se mirë që je në live, do vi nesër i shoku im në Prishtinë, e do të më i çon ai kyçe, çon ai shok, në i çet vogël, ti çoj kyçe. Unë ta takoj atës, edhe ja Allah. Okej. E pe me tu, se ma cigaren të mirë. Jepi cigare të mirë, ha? Se Po, po. Snipe, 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 mos mi prish vinsa, snipe, po Valmir, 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 Valmir. Fitova, mos shaj, 1-0. 1 Ika. 0. Ika, të rëtë zotë. Ika, Hajde, ik, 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 veç tash ta bëj 2-0, po hajde, ik, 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 ha, ik. ha, ha, ha. Ja, na bën si kada, për të edhe Klaudin e do fort për zotë. Do që të ashtu, të shkoj ashtu, i kam thonë 1 milion herë. Qa tholle? A e shqetësuar, shok? Le, le, o Cezari, A e po, shqetësuar? unë i qetë jam o shok. Kjo tu e ke bë- Tu, kët- Le tani se edhe fola edhe me atë, i thash edhe atij do vlla, s'ta ka thënë për keq, i thash shok, se ne kalamo e kena shprehi që gjasë mos bësi kalamo as Na kam thënë një herë o Cezari, për çka kishim zënë me ty, unë ta kam thënë që na mos bësi kalama bëhet dënimin o Cezari. Po mirë vlla, tani ok. Dakor. Do të dëgjoj, nuk e kuptoj. E di shumë mirë ai ati erdhi në atë orë, ta folim drejt orë, se unë mërzitëm valla. Okej, Unë- okej. unë Ne të dy, okej, flasim unë. Jo ne të dy. Flasim një me A me një. ato shana me nën me motra si nga levin nga deti, ne i thash i llaf tani, e o Cezari, jeti af. Ai shan Mirë. me lëpë me motra me gjithë Shqipërinë, e Po, ka do bë familjen flasim Shera, mirë, e ka do bë flasim familjen mirë Sherapo, në radhë. prit e Okej, prit. do flasim në radhë. E ka bë familjen Sherape, Ah, një sekondë, e ka bë ah, familjen valla. Sherape se i thash unë tani, gjithë Shqipëria ka shajt familjen, ja ka vu, ja vu Greca familjen nanën në TikTok, a di që thot, Mirë, a vet do nanën flas, TikTok. ore, a do flasim tani qetë? Po se pra, njerëzit- ore tani ku Le tani mërzitesh? nonën, le njerëzit, po flasim qetë. Hik tani, hik kaloja, jo flas, flasim qetë valla. Do flasim qetë apo s'do flasim? Një sekondë. Ha. Kamere, please. Anë, ti vere James e derbal, po ti çdo me këto muhabete, po. Ngjoj këtu tani. Po jo bre, o është Po, Nazari, prit o. të flasim o burr tani, të flasim. O shok. Kur tun nuk kam konfidenca me Jamesin, unë rri si muni, a vllai, qa bon o vllai. Ora, Do me tjetër thonë- Jamesi, është Po, tjetër me jo, Jamesi, Jamesi, po, është se- tjetër ai, ti mos po, krahaso Jamesin me ata, o shok. Mirë, mirë, unë Jamesin e kam shok, valla, unë Jamesin e krahasoj se e kam Po shok. pra, po mos e s'mërzitem, krahaso as pra me mërzitem. atë, se nuk është Po Jamesi, të them pra. ose Po, po tjetër, të për them shembull, pra, dis. po ngjohet flasim tani e për qetër. Po të flasim, po ta sqaroj muhabetin si shkon, o vllai, si vim ne deri këtu, si erdhëm ne deri në këtë pikë. A kupton? Se ti duket edhe ti ke hy në halucinacione të tyre edhe se ke më problem, je mërzit, ka rrugë harin më, po të them që si pse më s'ka shko. Ti nuk shkohet këtu. Këtu nuk shkohet o vllai kur tjetrit nuk i jep hapësirë. Kupton? Jo rri serioz, ta bona. Ti më radh parë herë unë ju lash me u bor pak ju të dy, vetëm për këtë arsye. Që po të fitoshit, fitoshit të dy, po të humshit, të humshit të dy. Kupton? Që mos Po u zishit. pra, dhe unë i thash, ti me se baje, maje Tani- dënime të prit, edhe Ju unë edhe thash, ortak, ju edhe ortak edhe u zut. Llogarit ishit kundërshtar, ju çfarë je, kishit bërë? unë ti thash, mos bë si kalama, o bishe mare Po e filmi. unë e di se si i the ti, vlla, e kuptova, unë e thash edhe atij. Hyna në live, i thash o shok, nuk ka faj, sepse neve nga Shqipëria e kena kalama, që asë që bëhet dënimin, mos bë si kalama, mos i hik muhabetit, a kupton? Kaq. Tani ju iku muhabeti, mos u fut më, vlla. Rri vlla, ç'pun ke ti çka është thua shok? Ç'pun ke vlla? Rri vlla, maj drejtimin tënd. Ke bërë 20 vjet burg, do Po, dalësh ke ti të pyetje shahesh. publiku, le mos e ka bëj 20 vjet burg, këtë burg budallet bën, po pa pyetje pak publiku, kush i pas fare? Ore, vlla, po la mane publiku, ca të shajnë ty, ca më shajnë mu, ca shajnë Jo, atë. ja, është i sham, ai që rren, ai është i sham, ai që mashtron, është i sham, ai është më pidhrop se Rrezarti që gënjen, nuk thot vërtetë, si për mua si për ata. Tipi që, vlla, është qa tipi Ha. është. Ja, Ore, Igor, dërbar. ja, okay, po i pyesim këtë, sigur janë njerëzit. Klajdi, njerëzit thënë, po i pyesim. këtu ke unë, thënë, gjithë Klajdi ka të drejtë. Klajdi është i drejtë, thënë, si drapri. Jo, jam i drejtë si e puna avionit kur ngrepet. Për rje, për si na çmene. A ke pa avioni kur ngrepet që është i drejtë? Shkoni ju, shikoni pak komentet atje o çunat, çfarë thonë njerëzit për mua. E na hajde më thoni. Po mendoni mirë se ka sjell spionat. Mos shpo, mos shaj njerëz kot, po ti shaj njerëz kot pa lidhje. Tani mërzitesh ti me filanin, do shash gjysmën e TikTokut. O go, Pinjollo, mbylli e komentet, Pinjollo. Mbylli komentet fare. Na le pa komente. Prin, po pse ju për komentet dhe çka keni dhe? Po, jo, e, po, me- Qa tipesh? Bravo, Pinjollo. Vetëm unë e kam lokal familjar, asnjëri s'shan. Po, qa thua, Hajde vllai? një te James ju të mirë, kafe dhe ujë falas. Edhe kafe dhe ujë, a? Ujë që si e ke, kështu të blema apo ujë kështu i çesme? Ujë rubineti e lale dashke dhe Ai ujë blem. Pinjolli, a di sa e Pinjolli më ka shajt mu është, ai që ka Ja, moderator po, kjo. Pinjolli më ka shajt mu, tani u ka Pinjolli. Jo, jo, më ka shajt kot i ditë mu, pa i bë si gjë rob të motrës, më ka shajt në familje kot. Kur e Ku dina shajt? e sa e mjef që i ka adresa jote gjithmonë. Ku të shajtë? Po, para dy ditëve, pyete pak. Ke adresa ime? Nuk, jo, nuk e di se çfarë live isha unë, si më shajt. Mirë se mund të kenë shkruajt edhe njerëzit emrin aty. Po ç'ti ka. Jo, jo, a- Pinjolli moderatori është shumë i jot vogël është. e bëhesh shumë i ri. për burr. Moderatori jot është shok. Moderatori, nuk është moderatori i gangës ai vllai, nga që gango nuk është, edhe mes me e don pushim, i kam thonë vllai, hajde kjo unë se ti ikin reflekset. Mos me lën pa punë, e? Po, ti ikin reflekset, hajde rike vllai jot. Ore, Mos mos ti ke punon refleks. zezë ty e je, apo është me rregulla? Jo, jo, unë në nuk e unë ka ardhë shu, e s'ka me, s'ka me s'me qenë, s'ka me s'me ikë reflekset. E ke parasysh kur je snajperist, duhet me shku atje me bo stërvitje, se shkoti me vrana Ai, njëri, o 66, ja a fut je në i këtu tjetri, 66, a? ja fut në i tjetri pastaj. Hapi Pinjoll, hapi komentet Pinjoll, çuna sillen e mira. Kaq po ju Po them. ma zja, bro. Po më ka tradhtu se rri me Greca, rri ke Greca, sa herë është live Greca ikën rri me ne, se bo gallata Greca, bo fut lloj mostra. Desha një kafe ujë, thot, ujtin ne kena pa gaz vllai dhe e kena çesme. Përshëndetje. Ja, ke futa kët Përshëndet, tjetrin. U xhem të thon, përshëndetje. Përshëndetje, bro. Elmedin. Edhe me këtë saj Pse ju të shajt, qeshe, mos shani Medin? këtu mos. A di sa Po që mos u Qeshi se jemi shaj, gati. momentin që e ke bë një video që e ke bë, të kujtohet Prit një sekond, prit një sekond, prit, prit. Po çuna, ju prezantoj, e kam bërë unë të famshëm te. E vërtet është. Ti Olt Nazari si di ca gjëra, po ja, do t'i shpjegoj. Dhe va ka Vazhdo. unë si ka ndodhur. Jemi minutë se po më merr Unë në video, drejtori ki policisë gjunte të telefon. Alex Visha, ki gjunte të Alex Visha dhe gjunte shumë gjunte me të madhe, në forcë të madhe, përmet vendin. Po, Dhe çka ndodhi, unë në ato momente bëjsha loja, ama nuk shefsha, nuk qëllojsha kush më del më përpara ose kush më shef dhe çfarë dënime është bëj. Allin. E në ki ka dalë një video, o po, po, shi, ki çka, nuk kam bare, këta njerëzit kitë unë, po, tre.